rikthyem përsëri në studio dhe në bazë asaj të lezeshme që vjen nga estrada e uaj, dhe rikthehemi te estrada jonë, sepse kam tre djemë mrekullueshëm, grupi V2 dhe Arshik Myftari me mua në studio, veton Iseni, veton Curi, Arshik, më të thash emrin pak më parë, emrin tatë, po prap të them, Arshik Myftari, solisti grupit. Faleminderit. Faleminderit, ma mbushët studio në sotë. Po kështu i ka hi një studio si që është studio juve e televizionit Shenja, gjithmonë dhe tjetë e mbushur. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, sot më keni arë për një sebeb, që gjithëve ne janë ne, keni një sebeb, lezeqëm. Një arsye. Po, një arsye. Një arsye ose një sebeb. Një sebeb lezeqëm, është pikërisht videoklipi juaj më i ri, incizuar para disa ditësh, në zjerën treg para 2-3 ditësh, më të ka bofë. Vërtej. Një këngë e ri përpunuar, ta qojmë ashtu? Ashtu diqka. Ta qojmë ashtu, po një këngë që po dëgjohet shumë dhe shtepër e pëlqyer, në ndërgonin pak nga ju erdi ideja që të bunit një këngë tjilë, dhe kush vendos tani të grupi? Vendosin gjithë së bashko, apo më shumë të kjo pjesa e zjedhjes këngës vendosin dy vetonat? Të tret, ja. Propozimi ishte, me thonë drejtën i vetonave, po në fund vendosëm bashk. Të një normal, ti dojë këndosh, dojë të ndjesha të që këndosh. Po, është. Mendum që na përshtatët një stil, një këngë e til, dhe vendosëm që ta ripërpunojmë, ose ta këndojmë ashtu në versionin tonë. Në versionin tuaj, një këngë që... Një këngë e cila është... Një këngë e cila është hit. Këngë në studion e Ardian Kastratin. Ardian Kastrati, po. Teksti, kush ka qenë autori tekstin? Tekstin e kemi bërë bashk pak me vetonat. Pas kemi argju lek të tekstin. S'kemi argju lek, dhe me thonë të tekstin. Êshtë mirë kjo puna, kur vetët bëni tekstin, vjen melodikë dhe gjurë, pak në një ullin shpenzime, dhe. Po, pak a shumë, po. Normalit se dim të një, kanë ka përsyër këto... në stratosferë të qmimet e tekstë, si marrë veshë, përshëmë, folë me njën e folë me tjetër se ne të pakëtën që jemi të botën e muzikës e gjithashtu kur thashtë ne, ju bashkën gjitha edhe juve, i dim pak sa shkën qmimet e kanë fillu për një tekst 500 euro të dhejtë. 500 euro. A, dhe merë veshë. A? Edhe ma shumë. Edhe Ismail Kadareja në 100% s'ti mera që përshurin tekst, ka shumë. Ose na im frashtërin me zju pej vore. Po da more, ajde në i vesh 500 euro. Ashtë truthën, që në truthën. Një refren, dhe tre rej 7. 700, 800, një tekst, sa e meru vesh. Në kalu qmimet shumë, e që dizhë. Tani, unë jam dakord për ata këngëtarë që ka natën 3.000-4.000 euro, mund t'i bësh një qmim t'il. Po është me të vërtet e kundër ta. Atyre fillestarve i kërkojnë kaq, kurse atyre që kanë emri i kërkojnë më pak. Ajë merë veç, a? Pëtëm edhe papare o a jate. Po, papare. Qa me ndonë që është problemi, apo reklamë, më shumë? Po, është më shumë reklamë për ata. Puna e reklamës është. Vërton, tani, vetoni tjetër, i se jenim ta që dëflasë më pak, sot se ku isha erën tjetër, së duke fulla më shumë, ta. Kurse tani bje ty, nej, si jam përfarsi se është me malë. Vëta, lëmë radhën ti, Sandrë. Dijë, në do bëjmë këshu, do shofim videoklipin, do dijëm këngën, se bashkë me videoklipin kuptohet, dhe dëri këtemi do flasim për atë pjesën ku është punuar, në qëfar vëndi është incizuar, me qëfar produksionet, gjitha të detajet e tjera. Me njerë në basë videoklipit, nuk e di regjia është gati, ta ndjekim videoklipin që e ka emrin kënga, për gjitha ta që dy fjallë që kurës t'i thash. Dy fjallë që kurës t'i thash. Asë njëherë që s'ti këmë kanë. Ajde, pysë pastaj pëse dy fjallë që kurës t'i thash. Ajde, ndjekim këngën dhe rikëtemi të të një studim. Ej, Arshik Myftari, V2, dy fjallë që kurës t'i thash. Tani, ta dy e bënë tekstin, a? Apo edhe ti kishe dorat e dhe tekstin? Tekstin në bënë, apo jam bazu të... Këto dy. Po tani njerë thekta, dy, tani, ty, do me shpëtu në njërën nga këta, tani. Kujtë si ato dhe dhe fjallë? Më duket se për vetonë, këtë ja kemi kushtu ma shumë vetonë, se është... Se e dijën se është vetë, ma i rinë. Po është qëni ma i rinë nga grupi edhe... A ma e di që është ma beti, e i... Unë e di që është i pa martume dhe dhe një alat ati tekstin, ju të dy që mos keni problem të shpija e alat ati.
Hajde po ja lëm betonin. Ja lëm betonin. Po ja lëm betonin. I kam duket një di fjalë që si ka thonë. Që si ka thonë ai sot, kismet. Kismet ka dal, ka dal. Ka dal deri jeve tani. Deri mos i thuj Maja. Mos i thuj Maja edhe pak. Edhe pak, edhe pak. Maja edhe pak. Më tregoni pak më shumë për videoklipin, ku ishte incizuar. Videoklipi është, domethënë kemi bashkëpunuar me Swart Production, domethënë nga Shqipëria. Janë një produksion tash disa vite, domethënë produksion i ri, pak a shumë. I ri, ambicios. Ambicios, po që... Që është janë duke të depërtuar po, mirë. Po, duke depërtuar mirë, po. Dhe ne kemi gjelë të knaqër, mendoj prej videoklipeve që i kam deri tash, ki videoklip që më pëlqen, më ka pëlqim më shumë. E kam punu me përkushtim, domethënë. I kanë dhënë rëndësi. Ju mori ko, incizimi? Incizimi na mori dy dit ko, po dy dit ko deri në Tiranë. Shofim disa lokacione me det, në çfar pjesë ka qenë incizimi të këto? Do të tregosh ti? Që Volga në Durrës. Në Durrës, të shëtitoria, po kuptohet. Edhe një pjesë ka qenë në Dubai, apo? Po, Dubai. Ju ka kujtuar që regjizorit bërë një gjirë në Dubai. Ishim në Durrës atit e Volga, tha, po shkojmë në Dubai, tha, majtë po shkojmë. Kim përqin ka pas në avion charter, a ishim. Aeroplanin, edhe në Dubai. Shkojmë Dubai, mirë. Aty ka qenë rëthina. Aty ka qenë rëthina. U kemi kujtu që ta bunit pak më shrenë një të këtë. Ja, pa, shaka dhe me thani ishte dikon në mes Durrësit dhe Tiranës, një pjesë si shkretëtit. Rëthin e Durrësit. Dy dit, do me thanë, si që se i ka zgjatën gjirimet dhe mendoj që ka dalë mirë. Jeni të knaqë, kuptoj? Po, jeni shumë të knaqë. Tani, më tregoni pak, ju jeni të zënë, sidomos këtë kohë, që më pak më parë në fillim të emisionit e Ceka, që është ajo periuda e majt ku ka matura, ka... Shumë. Ahengje ndryshme, po. Ahengje ndryshme, kuptohet, edhe më tregoni pak për këtë pjesën. Në sa vënde do merë një pjesë këtë vitë? Po, Arjan, si me qenë se... Në sa vënde që do ketë matura, kuptohet? Për shkak se ne jemi grup i ri, do me thonë, edhe kështu nga moshat të tretë, dhe zakonisht mundohemi që të bëjmë këngë diçka edhe për tri, për rinin, që dhe me thonë rinia, përshkak se rinia në ka pranu mirë, si do mos këto shkollat e mesme, gjdo vit gati jemi në ekskurzion në Shqipëri, kur shkojnë dhe na thrasin atje special që t'ju këndojmë. Për mbrëmjen e maturës? Për mbrëmjen, këto janë vitet e trejta. Për ekskurzion. Ekskurzion, zakonisht, po. Dhe me thonë, dhe deshta ta ceki se jemi, dhe me thonë, shumë të mirë pritur. Tani meni në i lekë ku shkoni kështu, apo shkoni për qëmë? Normal. Dhe jemi shumë të mirë pritur nga... Pa i boni në i ullje këtire shkollave se ata. U bëjmë normal në i ullje normal, shumë normal. Në i ullje të vogër, veton ti, kush vendos për ullje të tani? Që... Veton atë e lini që të ndodhë për ullje. Atë e keni manazirin e grupit, a? Po. Këtë e kemi për ullje. Kur është puna për ullje, e kemi veton i seni, po. Se kje është kështu maj but, maj... Mal shën pej. Mune arshikis shlojnë pej. Marigoros e me. Eva, e normalë se ju do një të targjoni më shumë, për kuptohet, për ndaj o të dy. A i është pak ma shumë, nuk i ka shumë qep. Ashtu, do me thonë ku e patëm ekskurzionet dhe kemi edhe disa matura. Mire cekët se maj, sidomos mesi ose ka fundi, janë edhe maturat, ku do të jemi prezent bashkëmeve tonat, edhe në matura, pas taj fillon edhe sezoni i darës. Tanje, ajo pjesa kur ju performoni para maturantëve, ajo ndjen ndë njerë në i malëngjim, se shifni ato maturantët edhe duke performuar, e mba më në kërfimi që në maturantë. Ha? Po, për fërfejtës. Në kujtojnë sepse shumë afer edhe ne i kemi pas maturat. Para unë shemull, para aferja, para 10 viteve kam qenë maturat. Unë e kum pas shemull shumë afer. Vetone e ndjenjë pak ma afer. Para 3 vjetës. 6 vjetë, 7 i kam 2009-ën. Ashtu, kam qenë maturant. Tani, aji që i kam më shumë të preksh me këtë pjesën është vetone. Unë e si ma i rigo. A do të theje prapa shumë maturanda? Ja.
Jo, e çuditshme, shumë njerëz se pyesin, them po. Jo, unë jo. Arshik, veto? Unë për vejti po, do t'isha këthi si da mos periudën e shkollës mesme, për mendimin tim është periuda maj mirë e jetës, sepse ashtu ki ma pak obligime, ma shumë shoqni, ajo, për mendimin tim është periuda maj mirë e jetës, shkollës mesme. Veto? Po, po, definitivisht. Dhe ishe këthi besë? Po, po. Edhe mu të qunat e regjistë më bënë me shenjë, dhe sa këta të dy ta mendojnë mirë, atë kthehen, a mos kthehen maturan. Masi po kthehen të dy, po kthehen edhe unë, bra. Po kthehen, dhe nëse një të kreta më ndonë. Masi, mos të rejumë, veç u mune. Në fakt, kur qëkojmë në dje dhe kisë ka s'ka qenë repa. Mora e kam edhe. Ta mendoni si kthehen, se nuk e di si mund kthehen, se vitet nuk i kthehen dhe në braba. E keqa e gjitha gjërave. Po të pakten mund të bëni ndaj falsifikim të dokumentat të kthehemi dhe njerë. E deri sa ta mendojmë të pjesën, shkojmë me marketing. Marketing, falim, publicitet, dhe rikthehemi përsëri në studio, por jo më duke bërë muhabet të kthehemi me muzikë, sepse... Vetone e pas ka marrë sintin, sa bashkë. Sepse këta djem, më mirë din të bëjnë muzikë, sa din të klasët. Shumë kanë thënë, në fakt. Hajde, shkojmë në marketing. Të di e mi në një gjenerar, të di presi ma shumë nga kjo nar. Kemi pritur deri tash, për dy fjallë që kur s'ti thash, 4 vjet në pritje të lash. Ishe shoqja ime deri dje, po për mua sot të ndryshe je. Ndryshëje e ndryshë jam, daj të tjerët fajs në kanë, se qka patëm zemër nuk i thamë. Son të spodin nga tja filloj, o maturante moj, nëse të puth një ditri herë, për të madhe mos mame. Son të spodin nga tja filloj, o maturante moj, se sa i qele i mbjusit, nuk jam të gjopsit. Ajshe se s'mun të rriqe, vetën disa qase na kam bet. Zemra ndridhet pa pushim, për këtë nat që s'kam barim, në këtë nat ku shkruhet fatim. Ajshe se s'mun të rriqe, vetën disa qase na kam bet. Zemra ndridhet pa pushim, në këtë natë që s'kam varim, në këtë natë ku shkruhet fatim. Son të spodin nga tja filloj, o maturante moj, nëse të put një ditri herë, për të madhe mos name. Son të spodin nga tja filloj, o maturante moj, se sa i qele i mbisit, nuk jam të gjokësit. Bravo, Quna. Kishtë për maturandët. Kishtë një verzion për maturandët, jo i mërzitëshëm, pak ritmike. Pak ma legrë. Pak ma legrë. Pak ma legrë. E një këtë e keni bo veta, po? Jo, kjo është këngë e këndume. Êshtë këngë e vjetër? Po, ma e vjetër. Jo, doja me thënë, e keni përpunu pak, apo jo? Jo, është kështu, është kështu, originale. Fill fare, është kështu. Si keni bazë gjë, si keni bazë. Jo, tu s'keni pas argjime. Vetëm që është live. Tu s'keni bazë argjime. As teksti, po, as muzika. E këte kanë të mirë, valla, sidomos këto grupet që janë nëpër dasmë, më merr këngë, do vap këto. Tona planin këto gjonat, janë lodha ta atë.
Jo, po them te kjo pjesa, Napoleonin, qa kanë qenë këto kongë që janë... Kalma Cigara, këto janë... Kongë Vjetra. E, ata shkretet kishin drejta autoriale, kushe ti sa lek do kishin bërë në një. Vetoni lidhët prap të Beqaria, Iku Beqaria. Tani që të nakënonin, ne i muabet me Beqarin apo? Jo, tani këmëm dishka të lejtë. Serenat. Dhe Serenat, pak shtë po të lëmë. Serenat këni nga kra o jonë, po, nga Shkupja, po? Jo, Serenat... Nga Shqipnija. Ejona, dhe. E madhe. Ejona, Shqipëria. Do shta, diku në vjeshtën e shëmtuar, kur që thet vini dhe venit e shin, harot të puthurat që mi fale. Dhe jetën që ma more ti kthehu prap si engjëll qelia ke une prapo e dashura ime prapo dhe e janë gjirin ti kthehu prap si engjëll qelia ke une prapo e dashura ime vrapo dhe e janë gjirin tim. Ajdar janë. Takime tona kodrat blerta ku jepshim besën njani tjetrit se s'do të ndahemi për jetën së bashku do t'jemi gjithmon kujtoj takime tona kodrat blerta ku jepshim besën njani tjetrit se s'do të ndahemi për jetën së bashku do t'jemi gjithmon kthehu pram si engjëll qelia ke unën vrapo e dashura ime vrapo dhe e janë gjirin tim dhe ku prap, si janë gjithë qelia ke unën, vrapo e dashura ime, vrapo dhe e janë gjirin tim. Pa, pa, më fare. Fanderit. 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 Mrekullueshëm jeni. Po tani, erët një nga maturandët, ja botë qevin maturandët, shku dërin korë që anë e avrë Gjipëris, ba anë nga Tirona nuk shku farën, dhe. Unë e kam fiksimat e... Ma i kime dhe në Tiran, i kime dhe. Unë e kam fiksimat e pjesë ku ka si Tirona, dhe. Ha? A du ta këtë e bashkë me ti? Po hajë, dhe krejt bashkë. Krejt bashkë. Ma unë e mi lodhën të ndirë. Pak, pak. Ku ka si Tirona, ku ka si Tirona, ku ka si Tirona, lale, ku ka si Tirona, ku ka si Tirona, ku ka si Tirona, ku ka si Tirona, lale, o ku ka si Tirona. Lek s'ka me ullë, se jo përgjoj e lash për të polin aty, studio, pastaj ata qunat e regjisë se kam njohë njohë. Mundet edhe në gjiro logarim në shtimë, sa shtroga. E, po ima ata qunat e regjisë të misjedhen, e keni bezdit tani? Aj pas emision. A ti e për realizatori, Faruku, kur dini, dik, i le në i 500 qëtë vogë. Në i 500 qëtë se kësë nge ladrin. Për pak se kemi këshira. Ja, asë njerë. Në i zbritje, prap të vetonit e të shku. Në një kështë lezesh ma legro për fund. Qa kështë i dash për fund? Një pik të vogël që bugur për shikuzet. Në i gjo nga Shkupi, kapim në i gjo nga Shkupi kështë shpet. Kjo e di që jeni pa përgatit, po i kam qef të gjonat që. Në i gjo të vogël që. Po, okej, okay, mundet. Ajde vetoni, qa të nasjel nga repertuarive.
A në mbane botes, rëthi qa kishkova Vashë më të bukur, në shkupet të kova A në mbane botes, rëthi qa kishkova Vashë më të bukur, në shkupet të kova Shkup janë, shkup janë, vashë ma e bukur Me bukurin të ande, jetën ma bat ljumë tur Shkup janë, shkup janë, vashë ma e bukur Me bukurin të ande, jetën ma bat ljumë tur Betullat gajtan, në shikim të parmoj, rash në dashurie Ishte si të zije, betullat gajtan, o në shikim të parmoj, rash në dashurie Shkup janë, shkup janë, vashama e bukur, me bukurin të ndem, jetën ma bat ljumë tur Shkup janë, shkup janë, vashama e bukur Me bukurin të ande, jetën ma bat ljumë tur Hajde me ta Ngeli vetëm Prishtina ngeli pa u knu sot, po me fillu dhe Prishtina. Tirana, Tirana ta knum, masa ne do t'na idhënon Shkupianet. Po, po, i thash vetëm Prishtina ngeli. Po, er tjetër, er tjetër se... Italian për Prishtina. Se me fillu me knu gjithë qyteteve, duhet me bëjmë izena 2 ore gjysë me buk me vete. Edhe prap nuk del. Edhe nuk del. E kemi ne, shqiptarët që i knojmë gjithë. Talava, talava. E shë lezesh me këtë pjesë. E, Quna, unë i falenderoj që ishit pjesë e emisionit tonë, me vërtet ma zbukurut sot emisionin, ndoqëm videoklipin tuaj, ndoqëm edhe të pjesën të e bërë, se sidomos në këto kohë, ku njerëzit mërziten me gjera tjera, pakten muzika ta knaj shpirtin. Ajo, as njerëz ka për gjdekur, muzika për erë ka për qenë aty, për gjithë, për t'i dhenë atë motivimin, sidomos atë gjërë. Sidomos kjo pjesa live për neve është gjithmonë ma e... Un kam gjithmonë respekt për njerëzit që merren me muzikë live, sidomos edhe për këngëtarët që këndojnë live, që kështu kam respekt të veçantë edhe për ju. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Dhe çdo herë dera emisionit tonë dhe televizionit tonë për çdo rrisi tuaj është dhamur. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe gjithë atyre që na ndoqën deri në këto minuta. Ne do të ndiqemi përsëri nesër në të njëjtin orar, në të njëjtin televizion. Ju ndiqni dy nishin ton dhe mos harroni mbas asaj ka program 24 orë TV Shenja 24/7 ndiqni TV Shenjë. Ciao.